Lidhje të ndërtimi do të çlirohen në muajin vjetor, kur do të jetë gati plani kombëtar i territorit. Kjo u deklarua nga ministra e zhvillimit urban Glantina Gjermeni gjatë konsultimit me grupet e interesit. Gjermeni tha se në të njëjtën kohë do të jetë gati edhe plani për Bregdetin, si dhe ai për zonën ekonomike Tiranë-Durrës. Plani i zhvillimit, plani për gjyshëm vendor, për njësitë vendore, krijon hapësirë dhe mundësi për të dhënë lejen ndërtim sipas këtyre dokumenteve planifikuese, duke respektuar vendimet e Këshillit Kombëtar Territorit, duke respektuar dhe këto instrumente planifikuese siç janë planet e përgjithshme vendore. Projekti Durana, sipas ministres së zhvillimit urban, synon zhvillimin e kësaj zone në fushat e planifikimit të territorit dhe infrastrukturës. Bëhet fjalë për një plan i cili do të orientojë politikat e zhvillimit, do të orientojë infrastrukturën në këtë zonë, do të orientojë investimet dhe zhvillimin ekonomik dhe social të kësaj zone. Puna për hartimin e planit kombëtar të territorit do të vijojë me konsultime me njësitë vendore, qarqet akademike, si dhe me institucionet qendrore.